Ndryshimet e kodit penale shpëtojnë ish kryeministrin e arratisur Nikola Gruevskin edhe nga një rast të gjytsor. Trajektoria që kishtë të bëj me zdjedhje në kompanis për ndërtimin e autostradës Miladinovci Shtib dhe Kërqovohër, ku të akuzuar ishin ish kryeministrin Nikola Gruevski, ish ministri transporti dhe lidhjeve Miliana Kjevski, ish zëvendës kryetari Vladimir Peshevski dhe ish drejtori i në për rrug shtetrore Lupqo Gjorgjevski, për ta penale dhe du të kjetë dëmsh Duke i pasur për asysh dispozitat nga ligje për ndryshime dhe plotësime të kodit penal, gjithësisht qështje të juridike të cilat dalin nga i njëti dhe ndikimi i tyre në kualifikimin e veprave penale për të cilat akuzohen të akuzuarit, është marrë vendim adekuati prokuroris publike, të pakten që të shtyhet debati i caktuar. Gjyqi për këtë rast ka filluar në vitin 2018 dhe nuk ka marrë as njëherë vendim të shkallës së parë. Raste gjyqësore në të cilat ka shpëtuar ish krye ministri janë edhe rastit Talir, Titanik, Tanku dhe pride që me ndryshimet në kodin penal, a i të shpëtoj edhe në disa raste gjyqësore. Me ndryshimet e reja në kodin penal, me të cilat ishin ullër dënimet për veprat penale, keqë përdorimi pozitës zyrtare dhe autorizimit, shoqerim kriminal, U hap mundësia për vjetërsimin e disa veprave penale për të cilat akuzohen të akuzuar në lëndët të cilat i hapi ishë prokuroria speciale.